Një 15 vjeçar është goditur me thik në zemër nga një bashkëmoshatar i tij në Gramsh. Fation Bici, prej plagëve të marra, ndroi jetë në spital. Nga sherri mes 5 adoleshentëve, është plagosur dhe një tjetër 15 vjeçar, i cili sipas mjekëve është jashtë rrezikut për jetën. Pasi mori ndihmën e parë në spitalin e Gramshit, u dërgua për mjekim të specializuar tek trauma në Tiranë. Ngjarja e rëndë ndodhi pranë shkollës 9-vjeçare Aslan Shahino. Policia sqaron se autori i krimit dhe 3 djemtë të tjerë janë shoqëruar në komisariat dhe po merren në pyetje në praninë e prindërve dhe psikologut. Kjo është etika me të cilën u godit për vdekje adoleshenti, e cila është sekuestruar nga policia. Mësohet se përpara se të nxirrnin thikat dhe dorezat metalike, djemtë e klasës së 9 ishin konfliktuar me fjalë.